Në Kosovën e pas luftës së dytë botërore, pushteti sërb në vazhdimësi ushtronte dhunë dhe terror ndaj shqiptarëve. Në vitet e 80-ta, dhuna dhe presionet u bën të padurueshme. Purgosjet politike, diskriminimi vrasjet dhe përndjekja e atyre që kërkonin të drejtat njerëzore sa vinin e shtoheshin. Të përballur me këtë terror, në vitin 81, studentët organizuan protesta gjithpopullore kundër regjimit. Edhe këtyre protestave, regjimi i u kundërpërgjigj me dhunë të paparë. Vrasjet, burgosjet politike, terrori i regjimit sërb, u shtuan edhe më shumë, por edhe bindja e shqiptarve për organizim më serioz për t'ju kundërvën pushtetit. Në vitin 89, populli sërish u ngrit në protesta masive, por reagimi i regjimit ishte edhe më i egër. Të rinjë shqiptarë të rritur në ambient ku në vend të përrallave fëmijërore dëgjonin tregime vuajtjesh, burgosjesh e vrasjesh të shqiptarëve, por edhe histori kreshnikësh e të rimës shqiptarë, tashmë e kishin të qartë se ky regjim nuk ka të ndalur pa u përgjigjë me të njëjtën mënyrë. Si të gjithë të rinjë shqiptarë, këto ngjarje dhe zhvillime i varenin edhe Zahir Pajaziti, Hakif Zeinullahu dhe Edmond Hoxha. Zahir Pajaziti u lind në një familje bujare në fshatin Turiqic të Llapit në 1 nëntor të vitit 1962. Ishte fëmiu i pestë i prindërve Qerim Pajaziti dhe Fatime Pajaziti. Zahiri është rrit në odat e traditës shqiptare, ku pikrisht aty fillon edukimi i tij patriotik dhe atë dashuria për vendin e vet. Zahiri, që në fëmijëri u rrit me frymat zetare nga babai i tij. Shkollën fillore kreu në fshatin e tij, kurse të mesmen shkollën e policisë e regjistroi në vitin 1976 në Vushtrri, ku mbaroi 2 vite. Nga aty e përjashtuan për shkak të përcaktimit të tij kombëtar. Pasi që kreu shkollën e mesme në Orlan, Zahiri në vitin 1981 fillon ndjekjen e mësimeve në fakultetin filologjik të Universitetit të Prishtinës, drejtimin e gjuhës angleze. Po në këtë vit, a i vijon shërbimin ushtarak për 12 muaj dhe në vitin 1985 e vazhdonate edhe për 3 muaj në Beograd. Hakif Zeinullahu lind më 22 qershor të vitit 1962 në fshatin Ladovc të Podujevës. Shkollën fillore kreu në Ladovc, ndërsa shkollën e mesme në Podujev. U regjistrua në Fakultetin e Shkencave Natyrore Matematikore në Universitetin e Prishtinës. Në portretin e Hakif Zeinullahut mund të dallosh fare lehtësisht se i ka diçka të përbashkët me Zahir Pajazitin. Normalisht, ata janë një pedaj. Nga sytë e Hakif Zeinullahut burojnë mirësia dhe qetësia që të bën të ndjehesh gjithnjë i sigurt, edhe nëse ati do t'i duhej të sakrifikoj jetën e ti. Edmond Hoxha u lind më 10 tetor të vitit 1975 në Junik, nga baba Hysniu dhe nëna Nuria. Si vla pas 7 motrave ishte gëzim shumë i madhë, për lindjen e ti u gëzu edhe farefisi edhe gjithë kush. Në vitin 1994 u bë student në Fakultetin Juridik në Universitetin e Prishtinës, fjalë pak, por i vendosur. Fillim viteve 90-ta ishte paraqit nevoja e organizimeve të mirë fillta për rezistencë të armatosën në Kosovë. Si rjedhoj e kësaj edhe ne si grupë shokës, në vitin 1992, formuam një sitin ushtarak të njohur me emrin Shqiponjat. E menduam shumë thellë dhe erdhëm në përfundim që Kosova për të ushtruar duhet me një forcë armatosë. Disa djemë nga gjithë rajonet e Kosovës shkuan në ushtrim ushtarak në Shqipëri, në mesin e tyre ka qenë edhe Zahir Pajaziti. Zahiri ka arë me një grupë nga Llapi, po që në atë grupë kanë bërë pjesë të gjitha viseve shqiptare, edhe nga Macedonia, po nga gjitha vendet e Kosovës, kanë qenë 52 vetë stërviti ushtarake në grupin e parë në Shqipëri. Zahiri ka qenë
pjesë e një grupi që ka marrë pjesë në ushtrime të cilat janë mbajtur në Feken dhe Surel të Tiranës. Po atëherë është vrejtë që në Zahirin dalojnë shumë cilësi. Vendosmëria, besimi dhe dëshira për të korë fitore. Pas përfundimeve të ushtrimeve ushtarake në Shqipëri, nga eprorët tonë, morëm detyra që pas kthimit tonë në Kosovë, të formoj bdheqet. Bisedën e parë që bëra me Zahirin, ai me një herë kërkoj nga unë për të më matur mua dhe për të parë se isha në gjendje të përmboja gjithë fjole që i dhashë rreth asojna dhe sot duhet të bëjmë një aksion. Pregaditjet e aksioneve, kryesisht nga kanë ndihmue Zahiri shumë, për arsye që ka pas një njohuri më të mëdha për strategjitë ushtarake. Në vitin 1994, Zahiri doli në prit të liqeni i Batllavës që t'i bëj atentat Sredoje Radovićit të ashtu quajturit Psipiripi nga torturat e të cilit ishin në hall i tërë rajoni i Llapit dhe Gollapit. Në këtë rast, dështoi pushka, fisheku e jo dora e syri i Zahirit. Pe gjithë punve që janë kryer në atë kohë, aksionet që janë marrë, gjithëherë konsultimet i kemi bo në nodën e bacës Sabit. Këtë grupi Llapit asnjëse nuk ka ndodhë që sështarë në shpiteme. Se në gjdo aksion, vishën aty, e kryshën aksionin, vishën ladës, vishën në shpiton, edhe rishën, vishën lafë gëtë te i me gjithë. Gjithëherë fjallin kryesore ka pasë Zahiri për caqet e sulmeve të mundshme të okupatorit sërbë. Gjithçka që është planifikuar, është planifikuar në një shtëpi. Në një shtëpi që për neve në atë kohë ka qenë shtëpi shtab. Dhe kjo ishte shtëpia e Hakim Zeinullahut. Gjithçka planifikohej aty. Gjithçka nisej nga aty dhe gjithçka përfundonte aty. Shtëpia e Sabit Zeinullahut, babait të Hakifit, që nga vitin 1988 ishte bazë ushtarake ku strehuan luftëtarët e qetës së Llapit. Në ditë të nxjerë sonë prej sonëve na e thëmë sonë mullarë kështu, me hrabë edhe të mushkoshat kur ra një automat, ne i thëmë automat, pushka automatike, edhe disa bomë më ra në tokë. I mora, i më shefa dhe bëjë gjo tuta për tyne, e i më shefa edhe kur erë në këshëm Hakifi ka dhova që të gjithë, tha më sprek të aty, tha, pa thash më sprek të të ranë të paske mush, thash me atë sajnë, thash, ku me morë në sonë. Pas daljes tonë në legalitet edhe pas daljes tonë jashtë vendit, Zahiri u marrë me njerës cilët kanë qenë ilegal në Kosovë me Hakifin për strehimin e tyne në përmes shokve. Veprimtaria e Zahir Pajazitit është shumë planëshe. Për pos veprimtarisë ilegale, a ishte antari partisë parlamentare të Kosovës, antari këshillit për të drejtat e njeriut në Besian, kryetari në këshillit komunal për financim, antari aksionit për pajtimin e gjaqeve, gjithashtu merrej me manifestime dhe aktivitete të shumta kulturore dhe sportive. Zahiri ishte edhe humanist. Më kujtohet një rast një turnir kur ishte ideja e tij që të organizohet, për arsye se një nxënës e shkollës mesme vonte nga një smundje rënd. Kështu që është organizuar ai turnir dhe të gjitha thyrat që janë krijuar nga ai turnir janë dedikuar për vajzën për shërimin e saj. Un kam parë te Zahiri njeriu jo vetëm të ideve politike, por njeriu të konceptet një lufte qëllimtare, strategun e një lufte qëllimtare, i cili tër vetën e tij, tër personalitetin e tij dhe tër rrethën në cilin vepronte do t'ja kushtonte
këtij koncepti të luftës qirimtare. Zahir Bajazeti ishte shumë i përkushtuar që të ndrojë taktika, që të ndrojë metoda dhe që të futemi në një formë të re të rezistencës, në rezistencë të armatosur, dhe ka kërkuar që mundësisht të afrojmë do një pajisje. A i kishte bo dy prioritetet veta të skajshme nga cilat asnjëherë nuk së brabës. E para ishte të legjitimoj vetë vetën dhe kolegët e ti para rinis, para njerëzve tashëm që po kryon në rrugë për me pru lirin. Dhe prioriteti dytë është goditja e armikun me cilën të formë kofë që e letësan rrugën për me pru lirin. Filluan disa aksionet kryen, normalisht unë në moshën që e kisha isha pak i ri edhe ishte një përgjësi bukur e madhe dhe për mua. Zahiri i morë përgjësit edhe para prindit tem, më thonë që po e citoj që i tha në qëfë se para unë në burg, avni i tha s'ka me rohë dhe pa u vrone, kës'ka mu rohë. Në periferit të qytetit të Pëdijevës, në atakue në Zahir Bajazetin, më pyet aje i gatshëm që të veprojmë për këtë çështje. Unë me gjithë qef e pranovat për të bashkëpunim. Më adhuroi një revolver tipit Colt 45 edhe më tha për hajtë qoftë. Në mesin e vitit 1993 dhe fillimet e vitit 1994 në Kosovë ndodhin zhvillime të një rëndësie të veçantë. Janë fillesat e strukturave ushtarake dhe të krijimit të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Gjatë shumë takimeve që kemi pas me komandantin Zahirin, shpesh jemi konsultue edhe për shtrirje të njësive guerile nivel të Kosovës. Ne lëvizja ilegale e kohës ne kishim krijuar disa grupe dhe mashtu të armatosura, kurse në mbledhjen e katërt përgjithshme, e cila është mbajtur në fund të korrikut të vitit 1993, ne kemi marrë vendim që t'i bashkojmë të gjitha grupet armatosura që kishim gjithë ndaj Kosovës dhe t'i rrekemi organizimit ushtarak në mënyrë që të fillojmë në formë të re të rezistencës dhe të nxitim luftën qlirimtare. Ne kem arrit me Alin, Ale Ahmetin, që ta bojmë kontaktin e parë në Kosovë, në përmes Najit Hasanit, ku Najit është njohë me Novkën Abazi, duke pas dhe mon kontaktin me Alin, aje ka marrë edhe Novkën Abazi, kurse Zahiri ka marrë Novkën time, Ismeti, dhe jenë takuat e vërrezat në Prishtinë. Ishte ditë e shtunë kërës nga Zvicra më thiri Ismet Abdullohu dhe me porositi që të thiri Zahiri dhe bisedoj me të dhe delë të vërrezat e Dragodonit të takuat me një person me pseudonimin Abazi. Unë i thashtë se të morten vjen Zahiri dhe erë Zahiri të morten dhe njoftova dhe dul u takue me Abazi që ma vone këmë kuptu sa ishte Najit Hasani. Në qëshët vërrezeve në kohën e mramis, unë shkoj atje, ashtu si që ishim marrë vesh, dhe në kohën e caktuar, vaj vjen, dhe unë nuk e njësha me emër, po e njësha vetëm si Ismet. Është kërkuar që grupi i cili vepron të i pavarun dhe në krytë të cilit ishte Zahir Bajaziti, ti bashkoj strukturave të atë hershme të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Ishte një takim, thuja që mund të them, ishte vendimtar për të ardhmen tonë të përbashkët në organizimin tonë të ushtrisë qirimtare të Kosovës.
Pas takimit e vorrezat të Dragodonit, Zahiri na informoje se tani jemi lidh me grupin e Drenicës, që dishëm që ishte një grup që vëpërën të Drenicë. Dhe të premten e kishte lonë një kontakt me grupin e Drenicës, që në atë grup mori pjesë Recep Selimi, Gjeladin Goshi, Sokol Bashota edhe Najt Hasani. Ta një kontakti me Najtin dhe me shtabin e përgjithshëm, ka kriju një mundësi që të krijoj në atë kohë kriju edhe shtabi operativ, pjesët e cilit është ka qenë edhe Zahiri. Prurjet nga Llapi normalisht kanë qenë shumë domethënëse për ne, dhe vërtet sa më shpejt aq më mirë ka qenë për ne, për shkak se ne vepronim në Prishtinë. Në atë kohë kemi bisedu me Naitin që na bashkangjitet, një nga shokët tonë me anën Ismet. Pa e ditur anën konkret të tij, kontakti i parë në takimin e pasos me Ismetin, këtë razaj për Azitin, ka qenë shumë i veçantë. S'kemi mujtë mi ushmonë nga s'një herë, edhe ga dëshmëriz që ndërimi ti karakterit shumë tipik Zahirit, dhe ga dëshmëriz ti të theksuar për të qenë ne të fokusuar më shumë në veprim, se sa në ato që ka e rrëthojnë në veprim, përgatitjet, apo rrëthanë tjera. Unë i përashtrova programet tona që i kishim, të ushtrisë lindore të Kosovës, dhe organizimin e tyne dhe pajtimin me formën e organizimit në ushtrinë që lindore të Kosovës. Dhe ky u pajtu që me angazhimin e vetë dhe me njerëzit që ai mund t'i përfaqëson dhe kishtin përfaqësi dhe ai të organizoj nën ushtrinë që lindore të Kosovës, tashë të mas të kemë një komandë, një shtab operativ dhe një veprim të vendimtar për të gjithë në nivel të Kosovës. Erdhëm në përfundim që kjo është pikrisht ajo organizata ushtarake e cila neve si një set i përgatitur për veprime specialistike ushtarake na përgjigjej plotësisht. Më 2 gusht 1996, Zahiri, komandant i shtabit operativ të UÇK-s zona operative Llapit, organizoi sulmet në stacionet e policisë sërbe në Podujev, Llapjas, Llabuç, Gallab dhe në Prishtinë, në lagjen e Muhaxherëve dhe në Kodër të Trimave. Në këtë organizim ishin ndarë në 6 grupe. Për sulmin në Podujev ishin caktuar Zahiri dhe Avni Ajeti Sokoli. Një prej aksionëve që muna me cikë që ishte ma do shta ma i mirë edhe që zdo të arroj kur, dhe më thonë që e krymë me Zahirin, ishte sulmi i stacionit policisën Podujev, edhe ai Zahiri më qëndroj mropa, faktikisht se unë e mora detyren për me sulmu me bomë, ndërsa Zahiri të më mbulante me armën me automatik. Aksioni që kishte urdhëruar Zahir Pejazitit kishte pasur sukses në 14 komunat vendet. Zahiri ishte vetë organizatori, vetë aksionisti. Hakifi ishte vetë planifikusi dhe vetë organizuesi veprimit deri në momentin e realizimit plot. Policët me zë në atë kohë që ishin duke vepruar në Llap, vinë për ta marë Zahirin, për na kontroluar shtëpit dhe na maltretojnë në maj të vitit 96. Ishte në atë kohë Zahiri ishte me Akifin në Shqipëri, kishin shkuar me detyrat e caktuara. Për Zahirin ishte shumë e rëndë që në emër të tij të maltretohet familja, dhe ishte ardhur me qëllimin që këta polic të bëj sulm mbi ta, të azhasoj me çdo kusht, edhe nuk shkoj larg, edhe me shokët e vet filloj që Cipiripin ta përcjell. Shtabi qendror i UÇK-s hartoi planin që më 27 shtator 1996 të kryhen 2 atentate, një në Podujev dhe tjetri në Runik të Drenicës. Zahiri vendosi që atentatin ndaj Cipiripit ta kryente vet. Zahiri, Hakifi me shok
të nditën e kam pritë si peripin në ditë qytetë, derin mëromje, edhe nuk e kanë gjithë. Unë e të shëtit, rasisht e posh një kafeq. Edhe ka ora dikun mas dhejtëve, shkova në banes. E posh Zahirin, edhe i thash, a ja falë sada? Jo, tha nuk ja falë, më tha, po nuk na erdhë. Thash, ish filan kafeqin, tha, më zbaj gore. Thash, jo, thash, ata të ish, tha, apo më qënë, thash, po të qëj. I ka morë orënt, dy bumë në gjep, kalashnikovi, nërma revolje, edhe jena shku me makinë deri te spitali. Betën 14 plumba, por si Piripi edhe këtë herë shpëtoj, mirë po mbeti në karrocë për tërë jetën. Ky atentat pati jehon të madhe në tërë teritorin e Kosovës. Na zakonisht me shumë pjesë ka dë pjesëtorë në Sëllëm, në stacion. Mediat sërbe delshin, policia me komunikata që kanë morë pjesë për mi 20 persona në Sëllëm. Organizimin e gjitha punëve, jo veç nivel të lapit, për nivel rajoneve tjera, e ka bo Zahiri bashkë me Hakifin. Në momentin kur na tjertë, pjestar tjertë, nuk kemi ditur se ku është Zahiri, Hakifi e ka diti, vetë minjiri në lap, në gëllak, që ka ditë vend ndodhe në Zahiri të ka qenë Hakifi. Gjdo gjo që ka qenë interes për organizimin atëhershëm, ne ka për cilë në përmes Hakif Zenullahut, i cili ka qenë pa dyshim krahu i djathtë i tij nëse mund ta quaj ashtu. Zahirin e njëshin, e njën nga gjitha regionit, sepse kombati shkelte si në Prizren, si në Qelan, si në Mitrovic, njësaj. Që lidhet dhe komunikimi i Zahirit gjithmonë ka qenë një drejt për drejt me Luanin, Luana Radinajn dhe me shkëllëzenin tonë. Zahiri ishte në rajonin tonë, gjatë të sajnata i ka vazhdu rrugën në Junik të Edmond Hoxha dhe në rejt keqe të këplaku që e qunim në natë ko. Rrugtimi i Edit në vitet 92-96 ishte shumë i shpesht Shqipëri-Kosovë. Kështu që shtëpinë që keshim në Durrës dhe në Junik u bë pikë tranzite për grumbullimin e materialeve dhe të personaliteteve. Edmondin e kom pas, e kom njoft më herët, sepse më ka kriju kushte lidhjet e mia që kom pasur me familjen e tyre, veçanërisht me Gjavitin, dhe kontaktet i kemi pas mbajtur në Shqipëri. Përveç që angazhimit të ti cilin ma ka treguar me Zahirin dhe njohjes e ti me te, ai ka luajt një rol të veçant në transportimin e mjeteve nga Shqipëria në Kosovë. Edmond Hoxhën e kam takuar një herë në Shqipëri, bashkë me vllajnë e tij Gjavitin, me Jasher Saliun, Bardhul Mamutin dhe disa shokë të tjerë që kemi qelluar aty. Edmondi ishte djalë i ri dhe shumë i shkallë, shumë korpulent dhe shumë i përkushtuar që të futet në luftë. Ëndër e ka pas ta regjistroj Akademinë Shtarake, po përgatitëm të ke për Akademinë Shtarake. Në kohën kur Miloševiqi solli në mënyrë strategjike serbët e Krajinës për rikolonizimin e Kosovës, në mesin e tyre kishte edhe shumë kriminal të rregjur.
një numër i madh i kolonëve ishin vendosur edhe në komunën e Podujevës. Zahiri planifikoi që të shkaktoj frikë kolonëve serb që të mos qëndrojnë në Kosovë. Ne të tregojmë se Ushtria Qendrore e Kosovës është një organizatë çlirimtare, është një organizatë që merr vendime dhe është një organizatë që është e gatshme të luftojë për çlirimin e Kosovës. Më 27 tetor 1996, Zahiri bashkë me Ilir Konushevcin kareu një tjetër atentat. Në fshatin Surkish, ku mbetën të vrarë inspektori Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, Miloš Nikolić dhe Dragan Rakić. Zahiri ka qenë një prej atyre vullnetarëve kur jenë plaguar në gusht, me 28 gusht të vitit 1996, në një akcion në që kemi ndërmarë celula e UÇK-s e zonës e PS, ku në një stacion i famkeq policor të pushtusit sërb, dhe ka qenë pikërisht Zahiri që ka shprehë gatishmëri që të me shpije në shërim në Shqipëri. Kështu që kemi ardhë të plaku i Shishmanit. Ku i kemi quhe, den kufi, tha plak, tha tokovani për shtetëshëm edhe shumë afër po mduket. Si e mësu me dalë në përbjesh dragashit e të prezërinit të anajna, e kem u thua ka dy dit deri si e ma frutu kufini. Prej atjeshit, ma kalon e emnin, plaku Zahiri, edhe prej atjeshit ka vazhduhe ardhja e përcjelja e UÇK-s marmatim e me kualë. Ajo pikë pasaj të cilën ne kalon Zahiri ka qenë pika o ka qenë baza jetike për UÇK-n. Në kohën kur Zahir Pajaziti shkoi për ta dërguar Qerim Kelmendin për shërim në Shqipëri, Hakif Zeynullahu, Ilir Konushevci, Edmond Hoxha kryen atentatin ndaj Radivoje Papuviçit, rektori dhunshëm i Universitetit të Prishtinës, i cili përjashtoi studentët shqiptar nga objektet e tyre dhe ishte armik i përbetuar i popullit shqiptar. E takova krejt rastësisht tek xhamia që është në qendër të Prishtinës të Ullkryqi, kuvendit Kosovës. Pasi folëm më përshëndetëm, po i them, Zahir, nuk duhet që ti kështu në përqendër të Prishtinës. Ti e di kush je dhe do të truhesh. Mund të zihesh i gjallë. Ai po thot, gjysëm i busqeshur, por shumë i vendosur, tha, jo, tha, nuk zihem i gjallë, tha. Me Zahirin jam takuar me 28 janar 97 në banesën e tij në Topane. Në ora 10 dikun Ilir Konushevci, Bergimi, ka ardhë, kanë dalë të armatosur, janë kthyer dikun në ora 1. Kur kanë ardhë, na kanë thonë mua dhe djalit mi Xhavitit që ju sa të doni rini këtu, po një duat jo them, në qovë se policia vinë dhe në rrëthojnë këtu, e më kërkojnë muhe, Zahiri nuk bjeni gjallë në dorë, po jo matë një punë të juve. Forcat në të kohë që po përjetan në goditjet më longa, u dhejshë ushtrisë qindarë Kosovës, me gjithë ne që ishim afërti, kishin konsoliduar një plan operativ të asaj kohë ku burgasën mesht më të mirë të Zahir Pajazitit. Eti ka qenë shumë i shqetësuar, do të thonë ka ndryshu disponimi i tij shumë më të madhe. Vike ko pas kohë të unë se ishim afer me banesë dhe e pyta, pse je ka që shqetsu, më tha, a nuk po e din që po burgosën të rritë. Më 28 janar të vitit 1997, arrestohet Najt Hasani, koordinatori kryesori ushtrisë çlirimtare të Kosovës. U takuam në një lokal në qytet të Podujevës dhe në njoftoj që disa shokë të organizatës i kanë arrestue dhe janë të marrë fushatë ma gjërë për arrestime policia sërbe asaj kohë që ishe i saluëm në Kosovë dhe prej neve kërkoj që të ndërpresim të gjitha aktivitetet deri sa stabilizohet gjendja. Edi në takova me 29 janar ishte me një shok
Më bëre shumë përshtypje pse ai shok më i vjetër i Edit dhe e pyta, kush është kë? Nuk më tregoj. Një shok, tha. Më 30 janar 1997, 2 ditë pas arrestimit të Naitit, u takuan Gjelatin Gashi, Sokol Bashota dhe Bistin Zogaj dhe vendosën që të ndërrojnë metodën e punës dhe të informojnë Zahir Pajazitin dhe Recep Selimin për arrestimin e Naitit. Sokol Bashota u saktua që ta njoftoj Recep Selimin, ndërsa Bistin Zogaj Zahirin. 10-15 minuta ka thirë një telefonate, ka morë në telefonin e shpis, e banesës, dhe ka njoftua që do takosh me një person në stacionën autobusave. Ka orë, ka kezë në lohu, dhe u shkua fillimisht të banesa, ku ka mendu që do të gjeri Zahirin, dhe momenti kur se ka taku aty, e ka ditë veni ku ne mund t'jim. Dhe ka orë nga ora ne, derin 3:15 kemi qëndru e zbashku në po atë lokal, u bo ora për me vazhdu e ullëtimin. Zahiri ka thonë i lerë dhe shajep të du të trenin Prishtinë, për arsye që na do të kryim punë, do të kthehemi ka Milosheva të hershme dhe do të kthehemi për lapë. Po atë ditë, do thot, me 31 janar, jemi takuar në ora 16 në stacionin e autobusave dhe jemi takuar në mesin në brendit të stacionit autobusave dhe Zahir Pajazitit 2-3 hapa pa ju afruar, ka filluar të ecë nga dalja e prapme e stacionit autobusave, ku kemi zhvilluar një bisedë rreth 5 minuta. Ajo bisedë ka qenë bisedat të cilën e kishim bërë në telefon, por kuptuar, tash ishte pa metaforë, ku i tregova Zahirës se Naiti është arrestuar, dhe në atë moment, Zahiri ka esë në drejtim të Obiliqit, apo Urës që është prapa stacionit të autobusit, kurson e përmes stacionit të autobusit, kam dalë në rrugën kryesore për të shkuar në spital që mundësisht të hyjë drejt edhe Naiti për ta kuptuar gjendjen e tij. Dhe posa kam dalë në rrugën kryesore, inspektorët serb më kanë arrestuar. Kishte kaluar ora 16:15 minuta. Ata e kishin vërejtur se po ndiqeshin. Qendra për informim e Kosovës në bazë të dëshmitarëve njofton se 2 nga 3 të vrarit janë Hakif Zinullahu, 34 vjeç, nga fshati Ladovci Potijeves, dhe Zahir Pajaziti, veprimtar i Partisë Parlamentare nga fshati Turiqici po kësaj komune. Njoftohet se policët të cilët i kishin sjell të vrarët në spitalin e Prishtinës kishin pohuar vetë se ata ishin vrarë nga policia. Rrethanat në cilat janë vrarë tre shqiptarët ende nuk dihen dhe policia e spitalit nuk kanë dhënë asnjë njoftim. Mirë po dëshmitarët pohojnë vetëm për të shtënat shumëta dhe për bllokimin e vendit ngjarjes nga policia deri ka mesnata e ditës së djeshme. Adrian Krasniqi, bashkëluftëtari Zahirit, në një letër dërguar vëllau të tij Ilirit në Gjermani, shkruan: U vra Zahiri, u dhejtësi shtabit qëndror të UÇK-s, trimi i paepur dhe atentatori numër 1 në Kosovë, ka qenë trim e shkuar trimit, dhe trimërit e tij një ditë do të dalin sheshazi. Zahir Pajaziti i vran dhe Hakif Zeynullah. Mirë po, vllahun tim, jedin nuk e kanë përmend, i treti kanë thoni pa identifikum. Burri më njëherë ka reagu që kjo është Edi. Ishte dita ma e rëndë për ushtrinë qlirimtarë të Kosovës dhe në veçanti për se cilin pjestar të zonës operative të Llapit. Ka qenë një humbje madhe për gjithë të qëllkënë dhe për gjithë të Kosovën. Në ka shkaktuar një dëmë të madhe kjo e rëmbje e tyre. Do të është një kohë për më reorganizu prapë. Dikon në mjesën e të nesëmen, ka vllavi Hakifit të lokali i Lirë dhe na ka njoftuar për vrasjen e Zahirit dhe Hakifit. Dhe në moment kur na ka lajmëruar, ne jemi kanë të obliguar dhe detyruar
të njoftojmë shokë të tjerë që ishën në për rajonën ndryshme të Llapit dhe të Gollakut. Kur dulën, dhe më thonë, në për gazeta në shtyp, fotografia Zahirit të binda që aj ishte Zahir Pajaziti që nuk njoftoj e dhja ditë me te. Erë dhe rëqikës kadria në lemrë që emra dhe ndërkohë tha, a keni diçka me largu për i këtuj se unë e kumënu që jeni të rëthëkum. Kjo për neve ka qenë goditje te për e rëndë, jo vetëm pse vëmbja ka qenë e madhe, por në të njëtën kohë kjo goditje ka ndikuar që të ketë një rënje. Qofë në zonë, qofë në nivel të Kosovës, të aktivizimit ose të akcioneve cilat janë bërë pa problem në bazë të vendimeve që janë marë. Ka qenë humbje vërtet e pazemësueshme, humbje Zahir Pajazitit, po ashtu Akifit dhe Edmondit. Por si dhe qoftë lufta vazhdoi, si qëllim edhe i Zahirit, si qëllim edhe Akifit dhe Edmondit, dhe lufta vazhdoi nga gjithë bashkëluftarët e tij deri në përfundimin e luftës. Ishte padyshim goditja më e rëndë e celulave të ushtrisë shqiptare të Kosovës. E di se dikon kod gjatë ushtria shqiptare e Kosovës ka qenë e hetë detyruar të heshtë, nga se shumë njerëz të organizuar në atë kohë u detyruan të braktisin vendin dhe dalin qoftë në Shqipëri, qoftë në perëndim. Boll fortë më kon pa mërzit. Thash s'pas kanë pas as në shëq. Kur u morë aksionin mas 6 muajve, 7-ve, një aksion i parë të një në Kosovë, që atëherë pak jëmë forcu, thash, ku ka metë dikush. Ma 31 janar 1997 ishte trokitja për luftë të hapur për liri. Dhimbja për rënjën e Zahir Pajazitit, Hakif Zeinullahut dhe Edmond Hoxhës, edhe pse tronditi ushtrinë shlimimtare të Kosovës një kohë, shumë shpejt u shëndrua në motiv më tepër për të vazhduar në mënyrë edhe më masive rrugën e luftës për çlirim. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që bën sakrificat e mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Edhe si mërzitjes, e di për shkap ka shku, së shku për shviteme, për shku për popull, për vatanë. E da di i pasin ata tretë, se në rao. Zahir Pajaziti ka qenë njëri nga komandantët më të fuqishëm, më të njohur, një prej organizatorëve, më të spikatur, dhe prej njerëzve më operus, drejt për drejt, në angazhimet e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë një nga udhëhecësit kryesorë, të saj. Unë personalisht kom pa dy personalitetet shura të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Këta kanë qenë Zahir Pajaziti dhe Hakif Zeinullahu. Virtytët cilët i tregoj Zahiri, që nga takimi i parë, angazhimi i tij, pamja e tij, vendosmëria e tij, guximi i tij, ishin një nga themelët e një ndërtimi të fuqishëm. Zahiri nuk e ka bashkangjitur QK-së. Po Zahir ka qenë vetë u qykoja. Ka qenë knasi të punohet
por edhe përgjegjësi e madhe me komandant Zaher Pajazitin. Prandaj emri Zaher Pajazitit i jep një fuqi, i jep një madhështi lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Nëse një rrugë ndriçet nga disa breza, kjo do të thotë se ajo rrugë jo vetëm është hapur, por edhe është shtruar. Duhet vetëm të ecësh në të dhe të bësh pak më tej se ata që shkuan.